Pse më jep garanci që nuk do korruptohesh në këtë këshill? Se e kam dhënë gjitha vjetë. Prej 23 vjetësh kam qenë me integritet, i drejtë kur ka qenë për qenë i tillë, guximtar, bazën e më ka kushtuar, por e kam mbajtur. Jam zënë kur ka dash për të zënë, jam shmangur shumë herë, sepse shumë ka përqyër, por ama jam këtë që jam. Kriza e sistemi drejtësisë është krizë pa aftësi apo krizë morale? Janë të dyja. Faleminderit. Maksi, ju jeni profesor në fakultet dhe me një provoj të një kështë gjatë. Jam i sigur që jeni dakord me opinionin e përgjithshëm që pjesë e krizës të sistemit mjësor në vëndin tonë është edhe formimi arsimor i studentë. Pra, këta prokuror, këta gjyqtar që korruptohen, që nuk janë të sakt dhe të drejt në vlerësimet që bëjnë gjatë vendimeve që marin, janë produkti yni, produkti universitetit, i fakulteteve juridike. Dhe ata marin me vete, a i studenti që merë një provim pa merit, a i studenti që merë një not më shumë nga që takon e tira tira, shkon dhe i qon aty ku vetët punoj. Nuk e din nëse keno një ide me postin që pretendon të marrësh se si mund të kontribohet që të shmanges sa do pak kjo që pëndon. Kam, profesor, gjithmonë e kam pasur, në aq vite sa kam në atë fakultet. Kam këngullur që pedagogut mos kishte prekje me studentin në korrigjim e provime. Pra notat ishte reale, por është reale kur ne nuk dim kë korrigjojmë. Pra ne ta japim dijen mirë dhe deformojmë në fund kur ta vlerësojmë. E dyta, nuk është mbajtur i njëti raport në aspektin e respektit, të themin thojë sa midis instancave të drejtësisë. Fakulteti i drejtësisë është ishte lënë hije, flasim deri sa pa dalë sistemi privat në 2004 me luarasi për e të parë. Pra, ju dha për shumbull aspekti i barës më të rëndë majstaturës dhe huarua fakulteti i drejtësisë. Këtë më kam këmbullu që majstatura nuk e ka rolin e fakulteti i drejtësisë, mund tjetë një rol ndihmës, por asë njerë përcaktuesin. Ndërkohë që në çdo lloj, pak në vite më vonë kam vënë re këtë, që pozita më e madhe është dhënë majstaturës dhe është mangur fakulteti. I lënë fakulteti profesor Natalin, a funksionuar si një shkollë e mesme. Burime njerëzore ka, pedagog mirë ka, por është e vështirë që ndroshin deshën, sepse janë shumë interesa që ndërthure, shumë projekte që bëjnë, shumë angazhime që bëjnë, në përmjet klanës dhe grupës që... Falenderit dhe, Maksim, në i pytit, po... Që mund të nërshonit, ose që propozonit nërshojmë sistemin akademik në formimin juristëve? Një gjatë shkurt. Në qenë se ju keni 20 e sa vjetë... Në sistemin akademik... Që të nërshojmë në formimin e juristëve tashë? Dhe një pytit që kërkërën një përgjigje shumë gjatë... Shkurt, samë të shkurt... Në përgjigje të shkurt... Do thoshja të paktën të krijojë një transparencë, dhe në aspektin e vlerësimit dijeve, pedagogut mos kishte prekje me studentin. Të fshije e emri. Kur keni refuzuar për herë të fundit bakshishin? Para një jave. Faleminderit. Faleminderit juve. Ngrihesh në mëngjes dhe shikon në inboxin e telefonit tënd një mesazh nga një kriminal nga Burgu, që të kërcënon se do të rrëmbej fëmijët nëse s'do japësh atë që ai të propozon. Si do sillesh? Do të fikë telefonin, do që të soë. Telefonin mund të fikë është ti, po probleme si do silësh ati ku të shkosh në blerë dhe për të marrë vendimin. Unë është shprej popullore. Unë jam i sigur të më falë. Unë jam i shprej popullore që thotë që qeni që le nuk të ha. Shka, ja, ja. Një nga faktoret që e ka dëmtuar sistemin e drejtësisë në Shqipëri dhe që do vazhdoj të dëmtoj, do tjetë krimi. Të mos e haro. Ju do përbaleni edhe me presion në krimit. Zoti Panda, cili është objekti më i shtrenjtë që keni blerë në jetën tuaj? Një pend, ose pen, e kam blerë në një dyqan librari në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, bashkë me kalamarin e bojës, sepse më kujtonte ato... E sa kushton të kjo penda me këtë kalamari? $70. $70. Ky është objekti më i shtrenjtë që keni blerë në jetën tuaj. Po. Po vetura juaj sa kushton? Nuk e kam një tillë. Urdhro?
Nuk kam një të tillë. Nuk keni vetur? Jo. Esi në këmb? Më pëlqen shumë transporti publik. Faleminderit. Ju keni banuar në rrugën Brigada e 8, sa e shitët apartamentin? Ka qenë një operacion civil, juridik, me të cilin në fakt nuk u mora as pak vetë. Janë marrë të tjerë. Po, ma dje mund të them dhe emrin e avokatit. Nuk keni marrë ju. Profesor Kapo. E njifni Alush Dragoshin? Edhe njëri lutem se nuk e dëgjova. E keni dëgjuar në njërë emrin Alush Dragoshi? Për momentin nuk po kujtohet. Po, i kam dëgjuar. Çfarë ishte ky artist, kompozitor, piktor? Të pari nuk e mbaj mend sinqerisht sepse nuk më vjen. Okej, ju kuptoj. Unë prap jam shumë suportiv që zonjat nderuara të marrin përsipër një pozicion kaq të vështirë. Ne ekonomistët themin që gjithçka është trade-off. Do ju doni të promovoni dhe të merrni një përgjegjësi shumë të madhe. Nga ana tjetër do humbni totalisht privacy-n tuaj, jo vetëm si individ, po si familje. Jeni. Nuk mendoj se është problem. E kam pranuar që kur kam shfaqur vullnetin për të kandiduar. Dëshira jonë është mos dorëzoheni rrugës. Çmimit publik para disa muajve, ndoshta para një viti, dhan një ngjarje që kishte ndodhur në Universitetin e Shkodrës ku ju jeni pedagog apo jo. Ku një apo dy profesorë u akuzuan nga prokuroria për marifete me notat, me pare, me kësi gjerash. Dhe prokuroria i ndaloi, gjykata mduke t'i liroi. Tashi, me cilësin e kandidatit për antar i KLP-s, si e gjykoni veprimin e prokurorisë të nxituar apo objektiv, dhe si e gjykoni veprimin e gjykatës të korruptuar apo objektiv? Faleminderit. Unë gjykoj që lidhur me ndalimin, veprimin e prokurorisë e konsideroj të nxituar. Ndërkohë, lidhur me hetimin e çdo rasti të lidhur me vërmëtarinë e organeve të administratës, të universiteteve, dhe çdo organi tjetër, që çdo institucioni tjetër që ushtron një funksion publik, natyrisht që prokuroria ka të drejtën të tij. Ndërkohë që gjykata ka përcaktuar pikërisht pozitën e secilit prej këtyre personave në raport me përgjegjësi, në raport me ligjin dhe në raport me të drejtat që gëzojnë kuadrë të qenjes tyre. Reforma në drejtësi, vetingu, po thuaj se janë kompromentuar tashmë në proces. Unë nuk dua ta besoj këtë. Mendon se do të arrim ditës që të kemi vërtet një sistem drejtësie si që duhet jetë? Po, është pa dyshim. Unë jo shpresoj, po unë di që ne do të bëjmë ato centimetrat e vogla të punës drejt atij objektivi për ta lënë stafetën pastaj në mënyrë të tillë që të jetë qartë kush ka bërë çfarë dhe me shpresën që do arrim në atë objektiv. Por që është pyetje të tjera.